Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Jemi në stinën e verës dhe ëmbëlsirat papjekje janë një shpëtim dhe kjo që kam përgatitur sot do ju le vërtet pa fjalë pasi ka një aromë fantastike. Nëse keni një pjepër në shtëpi, qëndroni me mua deri në fund të videos, ta përgatisim së bashku. Pjeprin e ndajmë në copa, si tregohet në video, dhe e vendosim në blender. Po aty do shtojmë 400 ml qumësht pana për ëmbëlsira. Dhe pasi kemi vendosur të dy përbërësit, do t'i kalojmë në blender për pak sekonda derisa të bëhet një masë kremoze, duket me sy si një krem torte, por do bëhet pak më i lëngshëm pasi këtë gjë e bën pjepri. Dhe ndërkohë që kremi është gati, na duhen 300 g biskota. Mund të përdorni çfarëdo lloj biskotash që ju gjenden ose çfarëdo lloj biskotash që preferoni. Un kam zgjedhur ato më të thjeshtat dhe do t'i vendosim në një tavë. Në këtë mënyrë, një shtresë biskota, një shtresë nga kremi që përgatitëm. Mos u shqetësoni nëse kremi ju duket i hollë, pasi biskotat do ta përthithin atë në fund dhe nuk do jetë as pak masë lëngshme. Do vendosim përsëri një shtresë biskota dhe do vazhdojmë kështu derisa të mbarojnë masat. Nëse jeni ri në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles. Kështu do njoftoheni për çdo recetë të re të postuar. Unë postoj pothuajse çdo ditë recetat e thjeshta që përgatis për familjen time. Pasi ka mbaruar masat e biskotave dhe e kremit, do ta lëm për disa minuta në frigorifer sa të mpiksen dhe biskotat të përthithin kremin dhe të bëhet pak mas e ngurtë dhe jo e shullët. Në sipërfaqe unë kam zgjedhur fruta të thata mix, por mund të zgjidhni çfarë të keni dëshirë, mund të shtoni çokoladë, gliko, reçelëra të ndryshme, si të keni ju dëshirë. E presim dhe është gati. Është një ëmbëlsirë kaq e thjeshtë, ju duhen vetëm 3 përbërës, 5 minuta kohë për ta përgatitur dhe do kënaqet e gjithë familja juaj. Unë nuk kam vendosur sheqer shtes, pasi përbërësit kishin mjaftueshëm. Ashtu si e thash në fillim, është kaq e thjeshtë, e shpejtë me pak përbërës pa pjekje. Si u duk si recetë, nëse ju pëlqen, mos dilni pa bër like dhe të lini përshtypjen tuaj në koment për të më mbështetur. Unë ju përshëndes, ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë do të dëgjohemi në recetat e tjera.